Para se zjarrin me ndez, ndalu e mendo një herë. Po sikur ajo shpi t'ishte jotja, po sikur ajo arë t'ishte pasunia jote e tërë. Para se flakën me lëshu, mendo çka je tu i shkatërru, se zjarri s'njeh as cak as kufi, kur merr përpara, then gjithçka në hi. Mos thuaj s'asht e jemja, çka më duhet mua, se dhimbja e tjetrit nesër mundet ty me t'kaplua. Po digjen male, po digjen ara, flaka po merr çka gjen për para. Një dorë e papërgjegjshme zjarrin e lëshon, e mundin e një jetë për pak e shkatërron. Digjet ullini që gjyshi ka mbjell, digjet çdo pemë që ka nis me çel, digjet prodhimi bereqeti i shpis, digjet një copë prej pasunis së Shqipnis. Një familje sheh arën tu ju ba hi, ku ka punu me vite për buke për shpi. Pemë që ka rrit, prodhimin që ka prit, për pak minuta humbin krejt qa ka arrit. Ndoshta krejt pasunia asht mbledh me shumë vite mund, e një flakë e pa mend mund ta çoj gjithçka në fund. Një erë e fort flakën e çon, e për pak askush ma s'e ndalon. Prej arës t'oborrit flaka përpin, e në pak çaste rrezikon njeriun e shpin. Mos i vë zjarr Shqipnis, mos e digj këtë dhe, se flaka që ti ndez nesër mund të vijë te ne. Mos ja digj tjetrit bukën, mos ja shuaj shpresën, mos e kthe në hi mundin që ka mbledh kejt jetën. Mos i vë zjarr Shqipnis, se Shqipnia është e jona, malet, pyjet, fushat, arat e kullotat tona. Kur e djeg këtë tokë, edhe vetën ke dëmtu, vendin tan, emnin tan, ke nis me shkatërru. Po sikur ty me ta ba, si do ta përjetoje, mundin e kejt jetës në flakë kur ta shikoje. Çka s'e don për vete, mos ja ban askujt, se mrapa çdo pasuni e ka vite djersë e mund. Mendo për veten, para se me vepru, çka s'e don për vete, tjetrit mos ja punu. Merr malin e pyllin, merr arën e shpin, merr djersën njeriut plagos kejt Shqipnin. Digjen vreshtat që u deshtën vite me u rrit, digjen pemë që familjen kanë bajt dit për dit. Digjet bagëtia, kullota bereqeti, e bashkë me ta varfërohet edhe shteti. Sa vite mundi mund t'i marr një zjarr, sa andra për një çast mund t'i djeg krejt mbar. Për pak minuta mund të humb pasunia, e për vite të tana me u ndie varfënia. Kafsha ikën prej flakës, zogu hum folen, tymi mbulon qiellin, hiri mbulon dhen. Ajo që natyra ndërtoi për shumë vjet, një dorë e pamend mund ta zhduk për një çast kejt. Digjen kafshë zor, digje çdo gjallni, sa krijesa për së gjalli përfundoj në hi. Zvarranik e gjallesa që s'mundën me shpëtu, asht gjynah e mëkat kështu, me i shfaros e shkrumbu. Flaka s'pyet për jetën, merr çka gjen përpara, djeg folen e zogut, djeg pyje male ara. Çdo krijesë ka një jetë dhe ajo do me jetu, s'ka të drejt askush me zjarr me ja shkatëru. Se kur digjet natyra, humbim pasunin, kur digjen male, plagosim Shqipnin, kur digjen arat, humbet buka jon, e kur humbet shpresa, çka na mbetet në dorë. Shteti mund të luftojë zjarrfikësit tuj vrapu, por kur flakt janë kudo, kush mundet me ndalu? Çdo zjarr ka një kosto, çdo hektar ka një çmim, e në fund këtë e paguajmë në pa dallim. Shteti mund të ndihmoj, po s'mundet me qenë gjithkund, se kur një zjarr mbaron një tjetër niset prap dikund. Kur digjet prona, nuk humbet veç një njeri, po gjithë fshati e qyteti, humbim shumë ekonomi. E vendi që ka nevoj për para me përparu, s'mundet me ec kur vetë peshrim tu i e shkatëru. Ma pak prodhim në ara, ma pak buk me shpi, ma shumë familje nesër përballë në varfëri. Kur vendi ka nevoj me ec përpara çdo ditë, pse me ja djeg me dorë, që me zi e kemi ngri. Me ja vë zjarrin me dashje këtij dheu, s'asht nder as trimni, po turpi njeriu të keq. Asht krim ndaj natyrës, asht gjynah e mëkat me djeg çka Zoti e natyra na e kanë falë si dhurat. Nuk fiton askush kur Shqipnia digjet, veç dhimbja shtohet e shpresa benitet. Njeriu në ndërgjegje nuk shkatërron për inat, por ruan jetën pyllin. Harën edhe fshat. E për atë që beson kjo punë s'paron këtu. Çdo e mire, çdo e keqe një dit ka me m'përshu. Para se me shkatëru ndalu e mendo, çka s'mundet me u kthy e flokës mos ja dorëzo.